Përshëndetje, unë jam Rina Vula, kom linë Gjakov, kum kry shkollën fillore edhe të mesmen Gjakov. Për ndryshër studimet i kum kry në Prishtinë, 3 vite, tash jetoj në Amerikë, tash 10 vjetë, do me thonë pri Prishtines, kum ardhe në Amerikë. Inspirimi maj madhi për marë në Amerikë, ku kun familje eme që është në Chicago, tu I po sukseset atyne, tu e po që punen, edhe nuk kum po një të ardhme në atë ko në Kosovë edhe kum dosh me bo ma shumë për veten, për familjen, edhe vendosa me ardhë në Amerikë. Mas pari kum ardhë në Chicago, te hola, te familje eme, kum qëndru rreth një viti e gjysë, Mas një viti e gjysë, të I pash shoqninë në New York, të pa jetën, ku më dash me këqyrë me sprovu vetën sa muj edhe ku muj më arritë, vendosa marrë dhe New York, mi vazhdu jetën teme si një vajzëre e Kosovës, mi përfaqësu Kosovën, mi pa sa gjatë muj më shku e ku muj më shku. Fillimet e New York kanë qenë tepër të vështira. So, nuk u konë kur gjo e letë, për krejtë ata që pëm shikojnë edhe dojnë mi marë rrugën teme që e ku marrën, dhe me thonë unë e ku marrë para 10 vjetë, tash gjanët ka ndru, është pak ma easy për me ardhë këto, ose për mes më ardhë më varët krejtë për dëshirës njerit, po një sanë pjo thëmë, duj mi pas menën e done edhe duj mi pas një farë plani ose programi nëse do një më shku ku do në vanë botës, është Amerikë, është Evropë, ku do që tjetë. So, më këthy mrapa, u konë pak fështirë, kërë më ardhë këto, po një falenderim veçan, kom mjë japë krejtë shqiptarëve të New Yorkit që une kom edhe sëtë e kësaj dite kontakte I maj që më kanë një mu dhe më kanë shty më konë këto ku jam sëtë. Du mi cek një pi shqiptarve që më ka një mu edhe më ka shti me shku në rrugë ku jam sët, është Bruno Selimaj, që jam mirë një ose sa do që jam këto edhe sa do që kam jetë. Janë edhe plot shqiptar tjerë që më ka një mu me vazhdu e në profesionin që tashti e kam edhe është profesioni jam kryesor, është edhe familja Hoxhaj e Amerikës. Në fillim, kër kam ardhe në Amerikë, kum punu të Bruno, ma ka jop shancën, s'kum pas lidhje me restoran, për ndryshe Bruno ka restoranin, një pi matë një oftën në Amerikë, është steakhouse, ku kanë qenë pranishëm krejt figurat të Shqiptaris, pi presidentit Rugova, të William Walker, shumë e shumë tjerë. Filova atë, mes mjë genu, nuk kum dit asë një sanë për restoran, po mësova shpejt, për këthena mrapa ta jo dëshira për me dosh ma rrit, që nuk është kur gjo letë, so sa herë më shku atë, ku më thonë, prit një minut, nuk koka për mu, ditën tjetër, okej, koka ban për mu, so gjithë dhe ditë I kum pas atu me dyshet edhe nuk e kum pas gjithë vetën, a du me vazhdu me qatë rrugë, a shka tjetër me bo. So, tu taku njerëzë, tu I po aftësit e mija, fillova, u interesova për ndërtimtari, që thirët construction, fillova I mora gjitha klasat e mundshme, ma të mundësit e mija, puna isha mas ditët e Bruno, para ditët I krysha klasat. Në pëthonë, kretë kohën aktive, financiarisht, të më numi përbalu dhe atës edhe ato janë kretë kohën shpenzime. Edhe ja dola I kryva 3 klasat project management për construction edhe 3 klasat tjera për estimating. Se halon nuk e gjesha vetën dhe isha me kry shkat muj ma shumë edhe në pëlqejke si industri, si deg. Tash punoj për një pi kompanive ma të mdoja në botë, që është LVMH, është përfaqësu si Christian Dior,
Givenchy, Louis Vuitton, Hennessy, Moët, plot brendeve matë njora krejtë botën. Përveç kësaj, e kum hap kompanin teme të ndërtimit, që jam të njekë ondrën teme, kum arrit 50% e shka unë e kom qef me kriju, po halo në kum ri atë ku pëdu, po një dit kom I arrit edhe besoj që shumë shpejt, e kum qelë që mu I mi thonë një farë baby company, është mirët me ndërtime, renovime të ndryshme, zyreve, residential, njerëzve, kum kriju një klientel të mirë, kum taku shumë njerëz të njoftun, yjet e Hollywoodit, kemi ndërtu shumë banesa e shpia për ata njerëz. Tashti, jam të mundu me vazhdu që të rukëtim, halo, don pun, don ko, don përkushtim, nuk I kom 8 orë pun, I kom 12 ose 14, po jam shumë e lumtur, jam shumë krenare, besoj që dhe familja e më është krenare me shka ku më arrit, inspirimi jam maj madhi u konë kruar baba këtu, edhe më ka thonë që s'pë bajk nga dertë, ku këtu shku rrugës mirë dhe që jam ka jopë motiv edhe ma shumë për me vazhdu matutje. So, tashti vëpraj si me kompanin personale, si vetëmi pronar, shpresoj edhe besoj që një ditë ku të forcona ma shumë, mi pru që të frymë në Kosovë, me hapë kurse për që të dekë shka unë e bëjë si do mësë, mi inkuadru femnat, se kum, me sa kum pa e kum dëgju, nuk ka qatë shumë femna në këtë industri që punaj une, sidomos në Kosovë, edhe kom qef mi shty edhe ato, se ka shumë femnat zojat, menqme, ka shumë shote e Galica në Kosovë, mi bo që të shka bëj une që të rukëtim, pse jo më bo edhe na si këto. Edhe këto është industri pak e rëndë për femna, po prapë se prapë ki mundësi, ki shanca, tipët shanca, kur do me punu punan, një mesaj tjetër që kom për kretë të rritë, kush do që do me dalë e në mërgim, ose një gol që e ka në njetë, duhet mi njekë edhe mi që dhe në fundë. Nuk ka mu këthy as majtas, as djathtas, veç vazhdo një rukëtimin, nëse e kini një sandën kry edhe jetu e me nu, pa të bo nuk është e mundshme nëse e vazhdo në rukëtimin edhe e ki vizionin e qartë, shka do me punu njetë.